Mirëmëngjesi, Rama ka thënë qytetarët në R. Në R. Noc Rogu për ata shi. Si si njefti këtë? Një sekundë, miqtë dashë, të japim pak 2 ore gjusë ko. Jo. Do jetë absolutisht një moment televiziv i jashtëzakonshëm këtu nëse Gen Pietri hapen baset, miqtë dashur, çunat, qisni legët, unë them që do 1 ore gjusë ta vërat mikrofonin. Eu! 5.000 lek, që se... Unë e majtë e këshurë, së shë përbërëm akullore. Sa të marrë rubrika telefonatëve, nuk do arritë do të avë mikrofonin. Po nuk po gjekë kosh, ja, një sekundë, place your bets, please. Pranojmë bastet, quna. Ja, apelojnë di. 6.000 lek, 6.000 lek. Jo, jo. Ja, vazhdo, s'ka që presim ne. Pritë edhe pak, një sekundë dhe një kërëve për televizive, nërko vazhdojmë me mesajët tuaja dhe... Shpatimi. Telefonatat sa për leket, shqiptarët vënd t'i garë një zjarë, se peshku do vënoj pak. Një tjetër në thotë, po, do këtojnë kur të qëtën vichat. Po, gëtë... Vichat dhe mundi rrush, në që se nuk qëtën. Që po bëjmë këtë? Po, maj e në format akullore. Ja të të një moj pak. Jo, s'kallim mate. Po, aty, pas... Po, pra, po, e kape aty që... I sekundë, mi që të dashur? Qa ke, dhe, vazhdo punën, dhe, unë vazhdoj flasë. Se vrasë me njën. Qa halë i këti. Do përën, 30 vjetë televizion dhe... Balaj. Shumë. Se si vjetë e mikrofon? Të javim pak... Po jore, po së është mikrofon, kjo është shpëndurin. E ka fajnë mikrofonit. Po normalisht e ka. Mi, atë e bëjmë këshu. Një sekund, lutëm regjia. Të javim dhe një mundësin, Gen Pietrit, vendosë mikrofonit ti? Qa ka, mërë? Nuk e pa në jeshtë këto. Si kjo jo... E gjeta! Pitsëm duke se e gjeti. Vangel. E gjeti? Ua. Ua dhe këti? Se gomare mund, taj gomare. Edhe hadë e badore. D'akord, d'akord.